Sot në salën e kuvendit në Tuzë është mbajtur edhe një diskutim publik. Këtë radhë kishte të bënte me prezentimin e draftit mbi ndryshimin dhe plotësimin e programit të objekteve të përkohshme për territorin e komunës së Tuzit. Konkretisht për objektet që mund të shfrytëzohen për afarizëm pranë rrugës ndërkombëtare Tuzë-Vuksan-Lekaj dhe në Leunezi. Ky debat u drejtua nga Lek Ivezej, sekretari i sekretariatit për urbanizëm. Interesimi qytetarëve për pyetje, propozime dhe sugjerime mungoi, por të gjithë interesuarit këtë mund ta bëjnë në formë të shkruar deri me datën 10 nëntor. Ndryshimin të nderuar të pranishëm, ashtu siç u kemi paralajmëruar, sot me datën 3 nëntor, para jush do të paraqesim pra debatin publik lidhur me ndryshimet dhe plotësimet e programit të objekteve të përkohshme për territorin e komunës së Tuzit. Kryesisht çdo vit bëhet ndryshimi dhe plotësimi i këtij programi nga vetë kërkesat e reja që vijnë nga investitorët pranë territorit të komunës së Tuzit dhe me këtë rast të bëjmë plotësimin e lokacioneve që kanë të bëjnë me objektet e përkohshme dhe kërkesat e reja, pra siç thash më parë, kryesisht janë të fokusuar në zhvillimin edhe të afarizmit apo në objektet e përkohshme të përmbajtjeve të ndryshme. Gjithashtu jemi të obliguar që me këtë projekt vendim apo me këto ndryshime të marrim edhe pëlqimet e organeve gjese të pra të organeve gjese të malë të zi, mes tira është edhe Ministrisë Ekologjisë dhe Urbanizmit, Agjencioni për mbrojtjet e mjedizit, Drejtorisë për mbrojtjen e monumenteve kulturore dhe Ministrisë Ekonomisë. Ne jemi, ne përkatësisht pra i kemi marrë pëlqimet nga katër institucionet, presim edhe pëlqimin e fundit nga institucioni i fundit. Sa i përket risive që bëhen në këtë program të projekteve të përkohshme, mund të themi se në këtë vit, apo në vitin e arshëm që do të jetë, viti 2022, Komuna e Tuzit, në bashkëpunim edhe me Direktoriatin për Prëndësi, do të vejmë në dispozicion disa lokacione që janë në pronën e Komunës e Tuzit, që investitorët mund të i marrin me qira, pra mund të i marrin me qira në periodë të caktuar për hapjen e disa, apo të themi disa bizneseve të vogla. Kryesisht bëhet fjalë për aksin rrugor apo për pronat që gjenden pranë aksit rrugor Tuz Bozhaj nga gjimnazi deri tek vendbanimi i Vuksan-Lekajve edhe në pjesën tek vendbanimi i Karabushkopolës apo dheu të zi. Kjo do të jetë një ngarisi që Komuna e Tuzit do të ofrojë për qytetarët tanë. Gjithashtu edhe kemi edhe disa lokacione tjera pra por i kanë të bëjnë me persona fizik apo juridik privat në zonat e tyre private. Është rëndësishme të ceket se ne u ofrojmë pra dhe si shtash edhe me parë, çdo vit u bëjmë thirrje të gjithë të interesuarve, cilët janë të interesuar për vendosjen e objekteve të përkohshme që në afatin e duhur të i dërzojnë kërkesat dhe jo në momentin e fundin, por të i dërzojnë kërkesat me kohë në mënyrë që ne të inkorporojmë të gjitha këto kërkesa në program dhe të lypim pëlqimin nga organet gjese dhe kështu e fiton kushtin për të marrë pra kushtet urbanistike dhe në këtë rast bëhet edhe projektin bazë të ligjit edhe revidimi i projektit dhe lëshohet leja. Nuk është e nevojshme të bëjmë diçka jashtë ligjit, është shumë e thjesht, vetëm është e rëndësishme të dërzohet kërkesa dhe të jepen investitorit se cilat dokumenta për çka përmben dokument, cilat janë kërkesat e dokumentave që i lypim për të fituar lejen. Kjo do të ishte si prezentim, në qoftë se ka ndonjë pyetje këtu jemi dhe të diskutojmë së bashku për ndonjë propozim të ri apo diçka të tillë, por mendoj që e rëndësishme është të ceket
se kjo ka të bëjë vetëm me kërkesat e reja që I kemi inkorporuar në program dhe në këtë rast do të mundësojmë investitorëve dhe qytetarëve tanë të marrin lejet ashtu si që I parashef ligj. Duhet të shtoj që çdo sugjerim apo në vërejtje që ka të bëjë me këtë, pra me këto ndryshime dhe plotësimet të programit të objekteve të përkohshme, mund të dërgohen edhe në adresën e Komunës së Tuzit apo në adresën e Sekretariatit për Urbanizëm deri me letë nëntor pra të këtij viti. Natyrisht se çdo sugjerimi juve edhe çdo plotësim nga ana e juve do të jetë mirëshardhur nga ana jonë. Ju faleminderit dhe shpalli debatin publik të mbyllur. Faleminderit.